Kenny. Where is he? Edhe pak më rëndë rrugën anë edhe. Si jeni? Mirë. Po e bëjmë rrugën tani, po mbaron. Kamira, rrosh. Mirë atë. Mos u grumbulloni ashtu se nuk jemi për infektime këtu. Lutem. Jemi me maskë. Jo s'ka, mos u grumbulloni ashtu, lutem. Respekt. Zoti Allah e di. Respekt. Allah da bëtë zoti e the lafin dhe e bëre. Rruga që lisi buqetë, bregdetin me kurve leshin, malet që presin rufetë, për të ardhme në buzo qeshin. Rruga që lisi buqetë, bregdetin me kurve leshin, malet që presin rufetë, për të ardhme në buzo qeshin. Jehoj në malet, ka kurdisë sa hatin e për parimit kryetari që verisë timonjeri integrimit këndore e dit ka kurdisë sa hatin e për parimit kryetari që verisë timonjeri integrimit jeho në maleko. Punët me themelizuri nga sektori në sektor, koordinon Damjan Gjiknuri, kapiteni qarku të vlorë. Punët me themelizuri nga sektori në sektor, koordinon Damjan Gjiknuri, kapiteni qarku të vlorë. Jehoj në male, me projekte në përduar, Shqipëria po zhvillohet, prilli me lule ngarkuar, e ardhmjari konfirmohet. Me projekte në përduar, Shqipëria po zhvillohet, prilli me lule ngarkuar, e ardhmjari konfirmohet. Jehoj në mëne, ku jemë të marrë ku jemë? Në dikë të përparatit e i shkullit. Hajde. Hajde a bëjmë një me Damjani, hajde. Damjani, hajde. Pro. Kapitemi të marrë. Ku? I shkullit e rëmë, ja vërë. Ti e shkullit e ashtë, bravo. Hajde. Nuk nga del kjo, po ditë du për bari. A froti me të në jeni? Lëta, Mishërëria. Mishërëve. Mirë. Mishërëve. Si duke një? Pojnë mafë. Ai sjell atë rakitin, ai sjell atë rakitin.
Do të krye ministru, lotë. Si veni, ku se të bëshka rikë? U dhimë, hajde u në dhimë. Hajde u në. Kërëtar u shitë kam. Si veni, e majtë e lafitë. Këtë stuar që vjetë në gjërëm atje dhe bërë edhe valbonë e ditë tu. E bërë edhe valbonë e ditë tu. Të jemi njësë për gjithjetë, si gjerishtë. Kam shkuar dhe jena tovë. Që është parajsë? Si gjerishtë, jemi njësë. Më thoni të ashtë një gjë, sa janë rritur çmimet e tokave dhe të shpive? 23 po. Po jo vetëm majtë, po nuk qesin më. Jo, nuk diskutohet, nuk qesin. Sa kanë vajtur, sa kanë vajtur. Do të vej barabartë në bregun e detit. Kemi një shpit vetë e kërkoj për 50 muar, për 50 vjetë që ishe 2-3 milion ek. Tani për 20 milion ek e për të shpive. Trova, trova vjetër shpive. E mbaruar, mure, vetë. Ska as jive të ashtë mure s'ka më qarë. 20 milion lek qëfar? Mure, mure. Mure, as jive të tokë. Po jo, mure. Ka familje, ka në 10 milion që ka një, kur kërkojnë troje, po me. Kërkojnë troje. Ta shi do e fillojnë konflikte e pronë. Ta di do fillojnë si në mbrëgjët. Do fillojnë si në mbrëgjët. Jo, jo, kam të dhe. Jo, jo, unë po e them të gjë. Që kjo zonë, brënda kësaj dekade, do jetë një destinacion si Toskana në Itali, do vi dynjaja këtu për zjarr, për zjarrin, për mishin, për rakin, për këngët, për këtë ajër fantastik, për këto pejzazhe të jashtëzakonshme, do kënaqemi. Atëherë mirë erdhë. Hajde gëzuar. Mirë erdhë. Mirë erdhë. Të gjithë. Tani projekti i sheshit me pak financim edhe për këta këtu që t'i regulojmë këto edhe godinat, t'i sirej pak në terezi, se këto janë bërë me kursime gjaku në një vënd ku praktikisht juve i pini rakin njëri tjeri, se zvjet njëri këtu të turist. Ose kalojnë ata të turistit e anitares, po ta janë të rralë me kuaj. Kështu që... E këni përfshirë dhe projekti Berzhët për Ministrë. Është këtu, po prapo. Përfshirë gjithë të zonën, një vitës, kuç, për gjithë të fshatat për të qenë, për një ndërgjyre... Dhe gjatë rrugës janë disa nga ato kapanore dhe ushtrisë, nga fantastike, të rënuara, ato duhet marrë tani, duhet futë nga programin e turizmit që kemi bërë në Valbone, që kemi bërë në Thefe, që po bëjmë Korçë, dhe të bëjmë si rjetë, si stacionë, si hane, tak, aty me disa dhoma, me kuaj, me ushqim, edhe shohë si bëjmë. Këtë ratë të garantoj ke marrë 73 pak të arsorë. Me Jorgon? Ne, direkt vetë, ne. Po, kërë e pas me Jorgon. I thash marrë 74 për këtë zjetë e parë. 73, jo mësë do marrë 73 për këtë. Drejt për drejt, pak të arsorë. Drejt për drejt e për drejt. 78. Jo, ne 74 dhe i në 78. Pastaj, po më bëri kënë i tërmet madhë, shkojmë dhe të djetë. Po mirë, po, i lirmeta do janë dërhekjen pastaj. Zoti kryeministë, po i lirmeta do janë dërhekjen. Që ka thënë, që ka thënë. Po pra se kam të po sa gjëra ka thënë, qiko, aji është me hënë. Aji ka, kur këthej dhe në mbarë, ka bërë dhe gjërat mija. E më bërë dhe punë bashkë. Kur këthej dhe në mbarë, këtë herë hënë është këthyrë mbrapë që s'po këthej dhe më mbarë, e u zjatë shumë e haroj hënë atë këthej. Ka marë punë. Tep. Dhe i marë. Si dhe i marë. Dhe i marë. E pa jam ti më bajë të, vërë e torniza tje, edhe dhërë është këtë. Iran, 19. Dhe po ka më voglë nuk. Ore, ta që unë po të them, po ta lë këtu para shikimin tim. Në rëgjë. Elbasan, 8. Korç, 6. Berat, 5. Fier, 10. Vlorë 5 9 Gjirokastër Prit Gjirokastër 3 Tani Imi regu 4 Do e ba Ja po imbletë Mbletjen 76 79 79 Zoti madh U bëtë si lulli tërër E o Po vine të nadrojmë 79 79 Regu Tani Unë ju thash Maksimum
Ja. 74 deri në 78. Po. Po dhe shëntoshi atje. Tashi. Këta zotri që ta dishti këtu kanë mundësi, pse 74 deri në 78. Se këtu kanë mundësi të bëjnë një gol atë. Dakor? Ndërkohë që në gjithë zonën poshtë s'bën atë gola. Penalti i juem ne. Dakor? Ndonjë penalti mund bëjë në shtyll. Rezultati final është 74 deri në 78. Ktu. Në rregull, Partia Socialiste. Socialiste, jo ta keni këtu, se do rrit, do jetë... Konvent a Kuqit! Konvent a Kuqit! Konvent a Kuqit! Konvent a Kuqit! Do vish prapti! Do vish prapti se do imagrojmë rrugur! Vota... Filar, do firmoshet të ju! Votat... Tek numri... 12. Që ta mbajmë mëndë 12, se 12 është... 3 mandate, erë 4, bëjmë 12. Në regull, kjo është ashti, meni... Priteni, bajeni këtu edhe ma këndoni mua kur po do një gabim. Futi dhe një firme, një firma t'jo gullë se gullë. Se gullë dhe avu, futi një firme. Po, Edi Rama, kuq. Edi Rama, firma, edhe noteri e t'amina një gulli. Si juri, fix, noteri gapsat i pëqish, jaj, noteri në kemë gapsat. Damjan, muri, gjithë firme. Damian firmose, këtu. Pa tje, kjo është ku vënd i kuqit. Mos e firmose në bërlule, që mos që tu e se ka firmose. Kuq. Sa sot? 10. A? 10. O, si mund tjetë tjetër, 10. I 4-ti, 2021. Në regu, edhe këtu, memorandumi Kuvendi Kuqit. Memorandumi i kuvendit zakonor Kuqit. I kuvendit zakonor se ka qenë kreacione kurve lëshit Kuqit. Kuvendi Kuqit. Sa dhe më i madh zakonor Kuqit. Në rregull? Në rregull. Ti je dakord? Ti je më të ngjom. Po sa. Ah, është kjo. Kjo është. Rrofshin. Hajde, gjuar. Sukses. Hajde. Inshallah. Inshallah kështu kjo. Fjetra që se ka bën këtyre. Jo inshallah. Tani ju jeni mbledhur këtu, po ne jemi kundër këtyre grumbullimeve, kështu që mos u afroni fare, unë nuk ju afrohem. Nuk ju shpërndajmë dot me polici juve se na hapni në një luftë tjetër. Tani do t'ju lexoj se ishim me këta përfaqësinë atje. Edhe do t'ju lexoj memorandumin e kuvendit zakonor të Kuqit, me që u diskutua puna e votave. Damiani është noteri. Noteri i memorandumit. Atëre. Sipas këtij memorandumi, parashikimi për 25 prillin është ky. Kukës 1, Dibër 3, Shkodër 4, Lezhë 3, Durrës 8, Tiranë 19, Elbasan 8, Korçë 6, Berat 5, Fier 10, Vlorë 9, Gjirokastër 3, 79 deputet. Dhe aneks, Partia Socialiste në 25 prill fiton nga 74 deri në 78. Votoni numërin 12, firmosur Edi Rama, notarizuar nga noteri tërmeteve Damian Gjiknuri dhe i dorëzohet tani përfaqësuesit tuaj. Jo ty, jo, ai. I këshillit, ti je kryetari. Ha. Po, tash ishe ti, po pse më moja kryetari apo? Ma kollaro, ma kollaro. Ta këshillit, ti je këshillit. Të tër kryetar këtu. Fermani, urdo, depozitohe në lokalin qendror atje dhe kur të vim të inaugurojmë sheshin e Kuqit këtu, do ta lexojm prap. Po. Dakor? Faleminderit shumë. Mirupafshim. Ja. Mi
100 herë më i fortë se Gjinua kë. Bëjmë dorë, bëjmë dorë. Bëjmë dorë, bëjmë dorë popullit, popullit. A është. Ja. Ky është Gjinua i vërtet.